muajin prill, Partia Demokratike i kërkoi shpjegimet të qarta kryeministrit Edi Rama për vizitën e tij të menjëhershme dhe të papritur në Stamboll, Turqisë. I kërkuam Ramës të përgjigjej, po bënte apo jo negociata të fsheta, të paligjshme për të dhënë pagar pa transparencë projektin më të rëndësishëm energjetik në Shqipëri, ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës, një kompanie turke, Syzer dhe Nurol Group. Siç bën gjithmonë, kur do të fshihet, kur është në siklet, kryeministri reagoi duke akuzuar opozitën, por sërish nuk i dha asnjë llogari qytetarëve shqiptar. Por para disa javësh, i gjendur në presion ministri i tij, Ahmetaj, pohon vetë se Skavica i është dhënë një kompanie turke. Në emisionin Zonë Lirë, duke u gjendur keq që në Shqipëri nuk ka asnjë investitor të huaj, Ahmetaj pohon se tashmë Skavica i është dhënë kompanisë turke. Ja video e emisionit dhe pohimit ti. Larguar. Si? Një emër që është. Komplet kompanitë italiane. Cili? Një emër, një tek. Një, ta vërtetojmë të vim të Ariani erës tjetër. Një që është larguar, një tek. Të dhe emër italiane. Tek, po, të t'japu një që ka ardhur, të t'ardhur një që ka, të t'japu një që ka ardhur. Ma thoni, po. Skavica. Skavica, dhe. Syzer Nurol Group. U arri që dhimi, tani. Urdro, do tjetër, do një emër tjetër? Skavica ka përfunduar si gjithë tjerat, dhe si që është paralajmëruar nga ne, ka qënë pagar pa transparencë.